Lëvizja socialiste Brenda Gri Ilir Meta premtoi nisi numër 7 në krye qytet lehtësi financiare për krijimin e 2000 bizneseve të vogla në rast se koalicioni i qeverisës fiton në 8 maj në Tiranë. Gjatë një takimi me banorët të kësaj njësie duke prezantuar edhe kandidatin e LSI-s për këtë mini bashki, Prenar Ali Mehmetin, kreu i LSI-s Meta, nënvizoi rëndësinë e një skeme kreditimi me kushte lehtësuese për biznesin. Ne si Lëvizje Socialiste për Integrim, një ndër prioritetet kryesore për këto zgjedhje në bashkinë e Tiranës, kemi pikërisht ngritjen e një skeme përmes bashkisë Tiranës, e cila do të arrijë të financojë, të kreditojë me kushte lehtësuese krijimin e 2000 bizneseve të vogla në qytetin e Tiranës. Ndërkaq Meta ka vlerësuar vendimin e qeverisë për fasonët, i cili sipas tij do ndihmojë veçanërisht gratë, të cilat janë punësuar masivisht në këtë sektor. Heqja e taksës doganore prej 12.5% është një hap shumë i rëndësishëm për para, për të lehtësuar këto biznese, për të mbrojtur vendet aktuale të punës dhe ekosisht për të shtuar mundësit për rritjen e punësimit në këtë aktivitet, ku sikur se e theksova, po thuaj se shumica e të gjitha tyre që punojnë janë gra dhe vajza. Një nga angazhimet e LSI-s që është artikuluar nga Ilir Meta është edhe transparenca, duke theksuar se buxheti i bashkisë së Tiranës do të jeton online dhe i dispozit.